humbur, një Shqipëri që zvarritet e plaket në çdo aspekt dhe një Shqipëri e cila ndërton në siguri dhe në mirëqenie të ardhmen e premtuar, por akoma të arritur për shumicën dërmuese të shqiptarëve. Dhe për këtë qëndrimin tona ja vlen ti përmendim, ti përsërisim, ti kujtojmë dhe t'ja bëjmë qartë çdo kujt se nuk janë qëndrime partijake, as interesat ngushta politike, po janë e vetmja mburoj e interesit publik sot në Shqipëri. I tillë është qëndrimi ynë konsekuent, pa kushtzuar, në mbështetje të drejtësisë, në mbështetje të spakut, sepse është qëndrimi në mbështetje të shtetit të së drejtës, është qëndrimi në mbështetje të barazisë ligjit, pa cilën as nuk mund të ndërrohet një kapërcim nga Shqipëria e sotme në Shqipërinë Europiane. Prandaj Partia Demokratike ka qëndruar dhe qëndron jo thjesht me fjalë, por me akte, si ato që ndodhen të depozituara në kuvendin e Shqipërisë për fuqizimin e spakut, forcim dhe jo dobësim të institucioneve të drejtësisë, fuqizim institucioneve të drejtësisë, inkurajim drejtësisë për të luftuar dhëmb për dhëmb korrupsionin politik, pavarësisht prej ngjyrave, pavarësisht prej emrave. Ky është qëndrimi i prerë, pa e kujvok mbështetja jonë pa kushte për spakun, për BKH-n, për GKK-n dhe për drejtësin. Pa diskutim, nëse spaku nuk do të ekzistonte, duhet të shpikej. Tani, që çdo kush e ka qartë, se kemi të bëjmë me qeverisjen më të korruptuar, e cila korrupsionin e ka kthyer në sistem, që nuk mjaftohet me taksën 10, 20, 30% të korrupsionit, si që ka trashguar nga paraardhësit e saj socialiste, por e ka përmbysur sistemin, duke kthyer në vasal çdo kontraktor dhe nën kontraktor të shtetit, dhe duke krijuar skema me anë të cilave përfitusit apo vjelësit e taksave të rriturave të shqiptarëve janë vetë qeveritarët, nga i pari qeverisë dhe ministrat e tij, nga i pari bashkisë dhe drejtorët e tij. E pra, një sistem i tillë korrupsioni nuk është njohur dhe nuk është parë as në këtë Shqipëri me 34 vite demokraci hibride, e pa diskutim një Shqipëri ku korrupsioni ka qenë shoqërues, bashkuthtar, le ta themi, i çdo qeverisje. Por rekordet e korrupsionit janë arritur me këtë kryeministër, janë arritur me këtë qeveri. Tani gjithë kemi kohë që flasim për korrupsionin, edhe ne, edhe ata që flasin emrin ton, e tundin flamurin ton, por jo të gjithë jemi njësoj. Nuk mund të jesh kundër korrupsionit ditën dhe kundër spakut natën. Kjo nuk është vetëm paqartësi politike. Kjo është vrastare për interesat e demokratëve, sepse është e rrezikshme për interesin publik. E vetmja shpresë akoma, derisa të kthehet në një pritshmëri të përmbushur, e vetmja shpresë për të luftuar korrupsionin është struktura e posaçme antikorrupsion. Janë prokurorët dhe hetuesit e kësaj strukture, të cilët me metodat ndiq paran, kanë sot dhe me mbështetjen e jashtëzakonshme politike dhe institucionale dhe teknike të partnerëve strategjik, kanë sot instrumenta që askush më përpara nuk i ka ndërruar, kanë lirinë dhe pavarësinë për të vepruar dhe për të vendosur para ligjit pa dallim zyrtarët më të lartë korruptuar, dhe pa diskutim kjo jo vetëm duhet përshëndetur, por duhet mbështetur. Duhet mbështetur politikisht, duhet mbështetur me akte, si që janë aktet që ne kemi depozituar në kuvendin e Shqipërisë.